A ke menu najherë me ba një video me naj youtuber për shembull Mecin, Gafin apo Ademin, gaming ose vlog? Ejo, ku jeni shokë mirë se vini në Hamza Maps TV Unë jam Hamza dhe sot jena rikthyer në video tjetër Veç para se me një video se din se sa herë Bane like videon edhe bane subscribe channel dhe mu bu pjesë e Maps Family Shoutout në intro të videos nuk ka Se keni me fitu shumë shoutouta Për arsye se kjo video është një Q&A Ose më saktësisht Ta përkthej në shqip I bje pyetje dhe përgjigje që ju me keni bu pyetjet unë duna me ja bu me ja dhuru përgjigjet me ja bu një një gatesë kështu përgjigjeve veç veç Nëse gatesë ora tu ke aty ku ku hon sku Kështu që më thonë vëllai, mos ju mona shumë kohë, shka po do me thonë like qët video, subscribe channel, edhe çdo natë jena live ora 9, hajde me na ndjek se po bëhet super atmosferë aty. Edhe do më thonë pyetjet i kena në telefonin celular ose mobil. Edhe vazhdojmë më tutje, pyetjen e parë kena prej Haxhiu underline E12. A ke pas emocione kur e ke nxjerr videon e parë? Wow! Qa po flet ti ore? A ke pas emocione kur e ke nxjerr videon e parë? Normal, si çdo fillim i ka ato emocionet e veta, edhe normal që edhe unë i kom pas emocionet e mia, kështu që ku kam pak emocion, qysh po më pranon kamera, qysh po dal para kamere, edhe ku me di qysh po pëlqejet prej publikës e sene, edhe për qatë arsye ekzistojnë dhe emocione, ajo është fakt. Çdo fillim po me ko largo, adaptohesh me kamerën edhe se ki fort problem, si unë të shtaj. Kështu që besoj që e more përgjigjen. Për shembull tash e kena një pyetje prej Jahja Riza. A kishe dasht mu kon milioner? Milioner nuk kisha pas qef shumë mu kon, Se kam qef mu kon bilioner, ose trilioner. Ku ku të farë përgjigje, ej? Jo, mu kon, ke qef mu kon milioner, normal. Veten e njerin a don pare. Sidomos pa punu hiç në kokër shpinë, veç me dhanë free. Normal, ai ma shumë duhet ftyra se parja, ama kejt ka qef me pare, se qëtaj kejt kushton. Një buk me blejt, kushton. E le më mos folna sene tjera. Veç harxh me mu shpijën, kushton. E le më mos folna me bo një shpi ma të mire, me jetu e sene. Normal, tash ka ardhë koha që ashtu, bro. E kena një pyetje tjetër prej Senad Aliu. Hamza, a mendon se do bëhesh youtuberi ma i mirë në shqiptari e fantastik? Faleminderit shumë Senad, ama a mendon se ke me bo youtuberi ma i mirë në shqiptari e ka të shpuave youtuberi ma i mirë në shqiptari. Jena të punu fort, jeni të më përkra fort se pa juve s'ka vlla, ju jeni gjiganta, kështu që unë jam të punu, ju jeni të më përkra edhe besoj që t'ardhmen edhe mujna mu kon youtuberi ma i mirë shqiptari, se normal për mu kon youtuber shumë i fort, ti dush me bo për shembull video, jo të dal dikun aty, jo të bo naj vlog, jo naj eksperiment sene, e jo për shembull të naj veç Pi, tu bo video për shembull veç gaming edhe mu bo një youtuber shumë i fort. Ai paqare ti dush me dal me eksperimentu diçka, naj vlog, për shembull naj zoo vlog ose naj vlog me shku me naj mall, me bo challenge në mall e sene, kështu që që kjo për mu është youtuber fantastik. Edhe nashta në t'ardhmen po, nuk i dihet, kur mos tuj kur, e kena prej thë një ej. Një pyetje, a ke menu najherë me ba një video me naj youtuber për shembull Mecin, Gafin apo Ademin, gaming ose vlog? Për bashkëpunime e ke fjalën a? Po bre, ku menu? Edhe Hamza është i hapur për bashkëpunime me këtë youtuberat i kam mirë, kështu që i përshëndes krejt youtuberat, edhe këto që u përmendën këtu, po edhe këtë youtuberat shqiptar, kështu që Hamza Maps TV i përshëndet krejt, edhe a kisha bo bashkëpunime, po normal që kisha bo bashkëpunime. Plus bashkëpunimet mes youtuberave janë shumë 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 të mira, shumë të forta, shumë interesante. Kështu që nëse doni bashkëpunime, atëherë ato më kontaktojnë mua, ose unë i kontaktoj ato, do me thonë që të mos bona që ta unë i mene madh, ato të më kontaktojnë mua, edhe bojna bashkëpunime, bruda. Që ka është, bashkëpunimet dajm janë kanë më të mira. Dajm. Bashkëpunimet sa herë janë kanë më të mira, më të forta. Tash e kena një Jo, s'është kjo pyetje, kjo është vetë lavdat prej Imperial Stof Dekor. Profesional i je, veç për para. Faleminderit shumë Imperial Stof Dekor, kështu që për këtë ato shka se kam pa reklamën e shkojnë te Instagrami Hamza Bytyqi 5, e keni videon e plot aty të reklamës, edhe shkon kush ka qef me dizajnu muret e shtëpisë tuaj me kualitet, e, e keni këtu babën e kësaj pune. Imperial Stof Dekori. E për këtë ju shka doni me reklamu biznesin e juaj te Hamza Maps TV, kontakton te Hamza Bytyqi 5 në Instagram. Faleminderit për mirëkuptimin. Shkojmë më thonë me një pyetje tjetër ku është prej futboller. A ke mendu kur ja ke nis YouTube-it se ke me mri deri qëtu? Të rujt Zoti, elhamdulillah. Amin. Faleminderit shumë edhe ty gjithashtu të rujt Zoti. Ë a ke mendu që ka me mri deri qëtu? Në fillimin e karrierës, kur ja kom nis YouTube. Do më thonë kur ja kom nis YouTube-it, unë e kom pat një vizion që me shku deri dikun. Jo veç me i bo, për shembull, shkele shko normal në fillim, që janë ka kushtet, u kam telefoni ma i dobt, se kom ditë montazhën qaq mirë, që telefoni është bo ma, ma i mirë, ma profesional, montazha ma profesionale, ndriçimin të po këto me drita, me sene, kështu që me tripoda që i kina ble, do më thonë gjithë shka me pun arrihet edhe profesionalitet. Kështu që unë e kum pat një vizion kur kum startu, edhe do me thonë, inshallah, i kum arrit do qëllime, inshallah i arrit edhe qëllime tjera të çka i kena, kështu që, bani subscribe. Faleminderit për që këtë pyetje. Share, share. Faleminderit për që këtë pyetje. Subscribe channelin. Uabam, keshte he kejt. E kena një pyetje, një pyetje. Tre pyetje me një pyetje janë këto prej Dion Sejdiu. Çka çka të pëlqen me bo kur ki kohë të lirë veç videove. Do me thonë, uh, kur kam kohë të lirë përveç videove, më pëlqen edhe me inqizu. Që do me thonë video. Edhe kur jam i zënë, do me thonë, apet është video. Edhe gjithë shka është video. Faleminderit uh, Dion për që këtë pyetje, inshallah e more përgjigjen. Ushqimi që të pëlqen më shumë ti është e kum cek edhe tjera herë sa i përket jemekeve, gjellave, jemekeve, është fasol, të kënaq, ajo ushqimi gjithë shqiptarit. Hajde, Pyetja e tretë, te pyetja e Dionit, pyetja e tretë, Xbox Series X apo PlayStation 5, PlayStation 5. Veç vazhdo King e, faleminderit Dion. Uh, masi prej fillimit kum pat non-stop Sony PlayStation, asnjëherë s'kum pat Xbox, pe zgjedhi Sony PlayStation, ha? Asnjëherë s'kum pat Xbox, për që ato pe zgjedhi Sony. Këna me një pyetje prej Zoros. Nëse Alaudin Mustafa të kish thirrë edhe ta kish dhënë channelin, a e kishe pranu. Nëse kishe pranu, na trego për çfarë arsye. Ua, bro! Shko kjo pyetje, është pyetje shumë e fortë ama qysh me u përgjigj bro kësaj pyetje. Nëse kish thirrë, ej, Hamza, a je këtu? me ma dhënë channelin, bro, audienca që e, është qaj channel, qaj audiencë kanë qef me pa contentin që e bën Alaudini me ekipën e vet. Audienca që është e qëky channel që jeni te pa qëtë video të Hamza Moms TV, faleminderit shumë që jeni te pa qëtë video, është që kanë qef me pa shka baj une, çfarë video baj une, çfarë live streami baj une. Kështu që besoj që këto janë këtë ndame, bro. E kisha pranu, nuk e di. Besoj që ta dhash përgjigjen. Qaj channel është kriju, edhe qaj, qan, qaj audiencë e përcjell se çka ban Alka, që kjo audiencë që këtu përcjell se çka ban Hamza. Kështu që që kjo është përgjigje. Pyetje prej më të Leon, cilën muzikë e ke të preferuar? Cila muzikë e kam të preferuar? Ngoj muzika, nuk ka që s'ngoj që taj mos bona naj hoxhën, e. Ngoj muzika, ama cilën muzikë e kam të preferuar kështu me zgjedh naj një në top list? Jo, a për reperi jem i preferum është Unikatili, qëto mundja me zgjedh. Ama për muzika, s'mundja me zgjedh Leon, këtë që ma ban Allah, bro. I ngoj muzika, i ngoj kitë muzikat e Unikatilit, e reperave tjeri, përshëndes shumë, ama preferume për shembull që me ngu non stop, nuk i di cilën me zgjedh, bro. S'di cilën me zgjedh. Kështu që, a mundja me thonë veç reperi, reperi jem i preferum Unikatili, nëse ma zë si përgjigje të saktë. Tani ne kena një pyetje prej OMFDBL Hamza, si filloi historia jote me YouTube dhe kush të motivoi mu bo YouTuber? Uh, historia jem si YouTube ka fillu në vitin 2018 më duket, edhe do më thonë e kam një shok në sretin, cilin e përshëndes me shumë, prej këtu të video, dhe thot, nisja, më ka thonë, nisja YouTube-ës, bro, ti dush me ja nis YouTube-ës, nisja YouTube-ës, edhe ja kum nis YouTube-ës, edhe alhamdulillah prej Zotit, ja ku jem, kështu që Ja, ja, ja ku jam. Kështu që ja ku jena edhe jena të punu shumë fort, jeni të më suportu shumë fort, ose të më mbështet shumë fort, kështu që unë s'kam u nal, as ju mos u nalni, vazhdojna më tutje. A ke përgjigje që kjo? Po. E kena dhënë një pyetje prej Berkin Jai. Atë ka heq shkolla fillore dhe e mesme. Edhe cila është ushqimi jot preferuar? Te të më shumë mua, jo, me bro. Shkolla fillore më ka heq deri klasën e 6, tana klasën e 7, e tutje, Ka fillu ai ai pi fillim unë nuk e kum dash shkollën bro, po hatri i prindve, edhe nuk e di pse ju ju shkoni në shkollë. Mos e ngoni Hamza Maps TV-n. Ju shkoni në shkollë. Ama Hamza Maps TV nuk e ka dash, thjesht kjo është karakteri jem edhe që kjo është karakteri jem, që kjo u kanë zgjedhja jeme. Kum shku në shkollë, do me thonë, ama me mësu, s'kum mësu. si këtë rinia e zotit, nashta. Nuk e di, se më e kum përfundu karrierën shkollore edhe nuk e di se ka sa ka shkon pasuli anej pari. E kena një pyetje prej uh, Omer Ramadani. Ramadani, po. Hamza nervozohesh kur të shajnë ose të bullizojnë. Hë. Besoj që s'ka njeri që nuk shahet edhe nuk bullizohet. Kjo është fakt i gjallë, kështu den kiamet që thonë. Ama, a, nervozohesh, në fillimet e mia jam ka ardhi qysh si ran. Pse be ki me më sha? Ama kur e kum kuptu që do me thonë kjo është realitet që secili njeri që ekziston shahet nga dikush tjetër, do me thonë duhesh me pranu. Tani e kena një pyetje prej Semi Ibrahimi. Ha ki me ble PC të re? A ka me ble naj PC të re? Unë e kam njëre PC. Të bo live streama, video, i baj montazhe dhe videos, reklamimet që pishini ju do me thonë bom prej kësaj kompjuteri. Elhamdulillah, nuk ka naj kompjuter, wow, bom, që ta baj mizën bullën e si mikrofon. Shka të një ta baj të madhe, ama ape qonë edhe ki kompjuter. Ama në të kismet nëse më jepet mundësia me ble një kompjuter më të mirë që me përforcu edhe punën tem, kualitetin tem, atëherë pse jo bruda, se unë me qëto jam të umor edhe normal që duhet me ble. Sikur ai në Baushtell për shembull. Do me do me zidot, ama s'ka as zoll, as malter, as bloka, as kurgjë hiç. Që shka me zidot? Shkurt e shqip. Kështu që më pëtëm që këto ishin pyetjet e juaja dhe përgjigjet e Hamzës edhe shpresoj që jam përgjigj sa do pak mirë, shpresoja që mos të kina i kërkujna në hak, e, shpresoj që i keni marrë përgjigjet që nashta edhe i keni prit qëto përgjigje, nashta edhe si keni prit ju ka ardhur befasi. Kështu që më thëmë vëllai, edhe një po du me thonë, faleminderit shumë që jeni pjesë e jemja, faleminderit shumë që jeni pjesë e jetës tem, faleminderit shumë që po më përcjell në çdo hap. Allah i shpërblet juve edhe faleminderit shumë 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 për gjithçka. Kaq ishte sa i përket kësaj video, sa i përket kësaj Q&A. Futja like kësaj videos nëse doni Q&A tjera edhe normalisht video tjera normalitikisht edhe shihemi në videon tjetër. Peace out.